Sonte shpresoj kulla që ne të kuptojmë gjithçka që ka ndodhur nga ky spionazh kibernetik në SPAK ku ka rrjedhur, ku janë vjedhur 3 dosje, një dosje hetimore, një politikani, një biznesmeni, një zonjë tjetër, gjithashtu biznesmeni dhe ajo. Qa dim kulla, mund të na bësh një rrëfim total të lutem për ta shtruar këtë histori? Ka disa ditë që ka ndodhur, ka disa ditë që është bërë lajmi publik, po ka dalë, ka qenë në shkurt që është. Jo. Pa nga SPAK-u. Jo, ka qenë në shkurt që. Arrestimet janë bërë që në mars, që gati një muaj përpara. Po, bravo, arrestimi e bërë në mars, shtemu në shkurt, në mars. Për mars, dhe janë ruajtur sekret, sepse unë mendoj që prokurorët e SPAK-ut, për të kuptuar dëmin që është bërë, sepse në këto raste dëmi është, pra ajo që ne shohim është vetëm Maja e icebergut, dhe është normale që ata kanë dashur të kuptojnë çka ka ndodhur. Pra, realisht, dhe pavarësisht se është konfirmuar masa e arrestit për ata 2 që janë ndaluar e tjerë, është kërkuar që të kuptohet realisht sa i madh është dëmi. Po që kur ka filluar kjo histori, thua ti, nga burimet e tua? Do me thënë, ajo gjë që dim dhe ajo gjë që mund të marrim me mend. Qa dim? Ajo gjë që dim është që para një muaj, këta 2 personazhet, ta 2 që janë arrestuar, unë i harroj emrat gjithmonë. Njëri e ka emrin Zambak. Është emri Zambak o mbi emri? Zambak e ka emrin. Zambak e ka emrin? Njëri ka qenë drejtori i burgjeve më duket. Ky Zambaku ka qenë drejtori, jo i burgjeve, ka qenë drejtori i burgut në... I burgut, në Vlorë. Në një qark, po? Dhe sa tjetri? Në IMT? Tjetri ka qenë në IMT. IMT-ja qa është për publiku që nuk e di? Është institucioni që merret me prishjen e rregullimit të territorit të, domethënë që... Bravo. Është inspektoriat i qeverisë. Tani sot kulla unë duhet të ndaj për njerëzit që na shohin, se nuk janë pak, që bëhet fjalë për hakerim, apo këta janë futur në SPAK dhe i kanë vjedhur dorazi mulla, nuk po kuptohet. Atëherë do t'i sqarojmë të 3 variante. Jefi. Janë 3 variante. Pra, edhe nëse ka hakerim, nëse ka vjedhje nga brenda, ose nëse ka hakerim me ndikim nga brenda. SPAK-u le të kujtojmë që ka fol për hakerim. Po, SPAK-u flet për hakerim. Dhe prandaj nuk kanë bërë të titull për që korrekt. Po sepse në gjitha rastet kemi të bëjmë me spionazh. Patjetër. Pra, çfarë është spionazhi? Spionazh do të thotë mbledhja e informacione, në rastin konkret e dhënave, dhe pastaj shpërndarja këtyre informacioneve të dhënave me një regji caktuar. Qartë. Dhe i ka vaj 2 gazetarëve, Elvi Fundos? 2 gazetarëve. Dhe një tjetri që Elvi nuk e tha. Pa e dim, po kush është, po është një afër opozitës. Dhe çështja është... Elvi Fundos CNA-s, që se na shikon. Çështja është që në momentin që i ka vajtur Fundos ky informacion, do ka informu prokurorin e të vërteta janë këto gjëra dhe ata kanë ndërhyrë, kanë kuptuar që kjo gjë ka dalë. Dhe i kanë thënë? Dhe i kanë thënë stop, nuk mund ta publikosh, por nuk ka qenë alarm i publikimit, pastaj kanë shku kanë pa nga ka ardhur ky dhe kanë përfunduar tek telefoni i këtij personazhit i Zambakut që ja ka çuar, pastaj nga ky kanë marrë telefonin dhe kanë shku tek ky tjetër. Kjo është pjesa që dihet, cilën e kanë shpjeguar dhe ne është e kotë që të rrim shpjegoj më tepër. Qartë. Tani çfarë ndodh? Çfarë mund të ketë ndodhur? Varianti i parë është që kemi të bëjmë me rrjetin e asaj që quhet dark web. Bukur. Çfarë është dark webi? Në gjithë botën ka një ushtri të madhe profesionistë që ne i njohim si hakera, të cilët nuk e njohin njëri tjetrin fizikisht siç njohun ty, por e njohin njëri tjetrin nëpërmjet pseudonimeve që kanë kodeve tyre që kanë në rrjet dark webin. Si ndodh? Pra, nëse unë jam një kompani dhe duhet të bëj spionazh industrial kundër Arjan Çanit. Unë marr informacionet që më duhet për të marrë vesh, pra IP-n që përdor Arjan Çani në shtëpi, numrin e telefonit, që përdor bashorti i Arjan Çanit, që përdor djali i Arjan Çanit, që përdor vajza e Arjan Çanit, telefonat, internetin, kompjuter, gjithçka që kam dhe i sulmoj. Zakonisht këta sulmohen natën, kur nuk ka aktivitet. Dhe në momentin që çahet një nga muret mbrojtëse, ata hynë dhe marrin praktikisht gjitha ato materialet, cilat zakonisht janë të ruajtura në server. Çfarë nuk shkon në deklaratën e SPAK-ut? Pra, nëse kemi të bëjmë me spionazh kibernetik, pra nëse kemi të bëjmë me sulm nga jashtë, është e pamundur që ata të jenë futur në rrjetin e SPAK-ut, pra në aty ku ruhen dhënat e SPAK-ut, dhe të jenë marrë vetëm këto e mos jenë marrë tjera. Pra mund të jemi përballë asaj që thash është maja e piramidës. Qartë, pra thuhen 3, por në fakt mund të janë shumë. Që është sulmuar, po janë marrë shumë. Dhe ndërhyrja e SPAK-ut
në mënyrë që të ndaloj daljen e këtyre, ka të bëjë me ato tjerat që mund të jenë marrë dhe që mund të kenë dalë. Në këto raste, nuk është herë e parë që ndodhin gjëra të tilla, ka ndodhur në Shqipëri, po ka ndodhur edhe në Pentagon, ka ndodhur edhe kundër shërbimit të Izraelit. Pra ndodh në gjithë botën, ky është një aktivitet normal që sigurisht që në rast se ndodh tek prokuroria e posaçme, por edhe në një institucion tjetër që mund të jetë shërbimi informativ, apo mund të jetë policia ose mund të jetë qeveria, prapë e rëndë është sepse tregon që është shtyr një nga kodet e sigurisë. Pra marrim për të mirëqenë ato që thot prokuroria e posaçme, që kemi të bëjmë me një sulm të mirëfillt, pra me spionazh kibernetik dhe sulm të mirëfillt nga jashtë. Qartë. Tani çështja është, nëse unë që do futem nga jashtë dhe do të sulmoj ty, do futem te database jot dhe më intereson dosja Arian Çani, më intereson dosja Eledios. Unë duhet të kem një indikator që duhet të di kush është pra prokurori dhe cili është kompjuteri dhe cila është IP-a në cilën unë duhet godas, nëse unë do bëj një goditje selektive dhe nuk do marr gjitha të dhënat. Kjo është e pamundur të bëhet nëse unë nuk kam një informator nga brenda, i cili në mënyrë direkte ose indirekte, në mënyrë ose indirekte më jep mua një informacion që unë të godas atje. Sepse praktikisht goditen IP-t. Qartë. Për të vajtur pastaj te kompjuteri. Kur këto janë të fikura, siç pretendohet që kompjuteret kanë qenë fikura dhe këta kanë hyrë te dhënat, atëherë kemi të bëjmë me siguri me dikë nga brenda që e ka rrjedhur, pra e ka vjedhur informacionin dhe e ka kaluar këtyre që kanë goditur nga jashtë. I akoma te varianti i parë. Jam te varianti i parë, por tek varianti i parë që kemi të bëjmë me spionazh nga jashtë, nëse ne e marrim për të mirëfillt, dhe unë besoj që mund të kemi një spionazh nga jashtë, atëherë kjo është alarmuese sepse kjo tregon që është e pamundur që ata të ndalë vetëm te 3 dosje dhe 3 kompjutere. Po sigurisht ndoshta njeriu që ka bërë të gjë është pra urdhëruesi i këtyre hakerëve që ka bërë të gjë i ka thënë dua këtë dhe këtë. Nuk ka urdhërues, ka porositës në rastin konkret. Jo. Pra që nuk janë as ky as ky. Pra nëse unë do të bëj një sulm të tillë, unë shkoj në një kompani dark web, ajo mund të jetë në Poloni, mund të jetë në Taiwan, mund të jetë në Izrael. E kuptova këtë, po e kuptova. Dhe porosis sulmin. Po tjetë varianti i parë, bien këta të dy që janë burgosur? Zabaku dhe ky tjetri? Këta bien sepse këta kanë rënë në dorën këta kanë marrë në dorë informacionin dhe këta nuk tregojnë nga ka ardhur informacioni, e kanë shpërndarë. Domethënë nuk janë këta që kanë vije thua ti fizikisht. Këta është ky variant. Këta momentin, jo, këta fizikisht është e pamundur që ta kemi. A janë futur në SPAK ta? Për çfarë kanë qenë SPAK ta molla? Tashi lajmet kështu janë. Jo. Nuk kanë qenë brenda SPAK. Jo. Ta janë ndaluar, jo. Po për çfarë janë ndaluar këta? Janë ndaluar se këta kanë qenë shpërndarësit e informacionit sekret. Informacioni klasifikuar. Si më domethënë Elvi Fundus i ka ardhur nga këta? Po sigurisht ja ka çuar ai me WhatsApp. Dakor, dhe prandaj qartë e kuptova. Shikoj, në Shqipëri, se njerëzit nuk e dinë, ka një ligj për informacionin e klasifikuar. Informacioni klasifikuar, aq më tepër një dosje hetimore, nuk mund shpërndahet. Në ato raste informacioni klasifikuar ruhet mbas ligjit. Fare nëse është klasifikuar sekret apo tepër sekret. Qartë. Dhe ligji ta përshkruan shumë qartë. Është një kopje, ruhet kaq vjet, e ka këtë dhe ai që ka akses te informacioni, qoftë ky oficeri policisë gjyqësore i BKH-s, qoftë ky prokurori, është njëri që është i parisur me certifikat sigurie dhe në ato nivele të SPAK-ut ka certifikat sigurie kozmike të NATO-s, siç se ne jemi vëndëtar i NATO-s. Qartë. Sa ai mund të jetë duke bërë një hetim shumë delikat për terrorizëm, mund të jetë për trafik ndërkombëtar armësh, e kupton, dhe në këto raste jo gjithkush mund të ketë akses te ky informacioni. Pra kemi të bëjmë drejt për drejt me një shtyllë që godet ato që quhet siguria kombëtare e vendit. Ky është rasti i parë. Rasti i dytë është varianti i dytë tani. Rasti i dytë. Pa varianti i dytë është që kemi ajo që nuk na thon. Spionazh nga brenda. Pra, për arsye që ne nuk i dim, grupime të brendshme të cilat kanë rivalitet me njëri tjetrin, ose grupime të brendshme që janë brenda shtetit që kanë rivalitet me SPAK-un, pra zyra të tjera shtetit, mund të jetë politika, mund të jenë institucione të tjera, dhe që kanë marrë përsipër që shkojnë marrin informacion, se informacioni është pushteti. Qartë. Brenda SPAK-ut. Në këtë rast kemi të bëjmë me një alarm më të madh sepse kemi të bëjmë me ato që quhet spioni brendshëm. Pra me dekonspirusin. Kemi të bëjmë me gërrysin e informacionit nga brenda. I cili mund të jetë në nivel, nëse është brenda SPAK, mund të jetë në nivel prokurori ose IT-a. Mund të jetë specialist, mund të jetë oficer policisë gjyqësore, nuk e di. Prokuror, mund të jetë diçka. Diçka, po. Dhe në këtë rast kemi të bëjmë me atë që në gjuhën e spionazhit quhet me aktivitet kundër spionazhit, pra SPAK-u duhet gjej aty brenda kush janë këta njerëz. Po në rastin konkret mund të jetë SPAK-u, që mund ta gjejë, mund të jetë policia,
po mund tjetë dhe shërbimi sekret që mund të gjenë, që ose e kërkon. Qartë. Ose mund tjetë ajo që ne kemi krijuar një agjencis për sigurinë kombëtare kibernetike. Sepse ta them edhe njëherë që shqetësimi nuk është për këto 3 dosje që kanë dalë, që dihen emrat kush janë ata për cilin flitet. Është një politikan, një biznesmen dhe një zonjë. Unë dëgjova nga nëpër media parë sot që përmendet emri Damian Gjiknurit. E beson ti këtë? Tani unë besoj shumë gjëra, mund të jetë edhe kështu, po ka një problem. Damian Gjiknuri, kush ishin biznesmen, duke marrë vesh kush. E di dhe biznesmen, po unë duke qenë që jam njeri që e njoh ligjin mirë, nuk do ta ha atë kokërrullie që shkoj ta shkel ligjin me vetdije. Qartë, e kuptova. Për sa kohë ka një urdhër prokurorisë që ndalohet. Kanë dalë, pastaj ti the që kanë dalë. Po le ti nxjerrin emrat. Unë nuk do ta them. Unë e di dhe pas emisionit po desh edhe ta them. E marr vesh. Por unë nuk do shkoj ta bëj, aq më tepër unë që kam qenë këshilltar i sigurisë kombëtare dhe di se si ruhet ligji i sekretit, nuk do shkoj të bëj një vepër penale për cilën pastaj të më thirrën dhe thotë, "Ore zotni, ti e di mirë këtë se dim." Po ti e di se si është ligji. Qartë, e kuptoj po. Dhe ky është varianti i dytë dhe është gjithashtu shqetësues. Ky është Ilir Kulla, zotëri, e kuptuat. Sens në masës. Pastaj kemi variantin e tretë. Varianti i tretë duhet t'i çojë në paranoia. Pra varianti i parë është që është nga jashtë, hakerim nga jashtë. Varianti i dytë është me bashkëpunim nga brenda? Është me bashkëpunim. Varianti i tretë? Varianti i tretë është më i rëndë. Është një goditje për të rrëzuar besueshmërinë e institucionit dhe për ta sakatuar këtë institucion. Ky është qëllimi, po varianti i tretë teknikisht se si. Pra teknikisht varianti i tretë është që nga aty brenda, një grup njerëzish, prapë nga brenda, e kanë bërë që tjetë e besueshme që goditja është nga jashtë, po pikërisht që Partizani është veshur si ishte ajo? Partizani është veshur si gjerman, që mos duket partizan. Fyta. Pra, është një spionazh i kodifikuar, i dyfisht, në mënyrë që kjo gjë të çojë në atë që quhet rënimi i besueshmërisë ndaj institucionit si institucion. Pra, qarimi është, nëse dalin 3 dosje, mund dalin edhe 3000, mund të dalin edhe të gjitha. E kuptova. Prandaj ka qenë ky alarm i madh që i kanë mbajtur ta dy një muaj në burg që çojnë ç'a bëhet rreth e rrotull. Tani ç'mendoj unë se ka ndodhur? Këto ishin, po këto që më deri tani nuk ishin se ç'a mendon ti? Jo, këto janë 3 variante që mund të kenë ndodhur. Tash ç'mendoj unë që ka ndodhur? Një nga këto 3 tani do thuash? Prit tani ç'mendoj unë? Okej, ha. Tani çan, ti e di punën e mjaltit. Bleta bën mjalt. Po. Po mjalti ka 3 komponentë brenda. Nuk e prisa të mirë shembullin e mjaltin. Është mjalti, është dylli, është edhe ajo që në gjuhën teknike quhet mbetje ose në gjuhën popullore quhet mut. O çfarë perle, një sekond. Prit, si ishte kjo më kolla edhe një herë? Sa më vinë mesazhe shumë te 068 20 02 867 ç'mund të ndodhur në SPAK. Ç'është ky spionazh që kanë dalë 3 dosje? Jepni dhe një mendim se mund të ketë nga ju që i dini mirë gjëra dhe thoni le ka çëm Leçanit. 068 20 02 867. Njëti numër mund të përdorni për gjithë ju kandidatët që doni, kandidatët për deputet që doni të vini bëni promovimin tuaj për zgjedhje e 11 majit. Shënoni 068 20 02 867. Dakord? Telefon, mesazh, në WhatsApp, jo në. Pse më kujtua kjo kulla. Ishin e mjalti. Pra stina e mjaltit, pra pjesa e parë. Kur është stina e mjaltit në pranverë, më duket kur është? Stina e mjaltit me sa duket ka mbaruar, pra mes politikës, medias dhe SPAK-ut, gjithë kjo euforia që tash u bë reforma ndërtësi, do vije drejtësia. Seriali pa parë, po. Dhe deri tani ka pas shumë eufori, me sa duket kjo stinë ka mbaruar stina e mjaltit. Tani palët nuk i shohin një tjetrin më me dashuri edhe me optimizëm, po e shohin me dyshim, me të futme... Mes politikës dhe SPAK-u, se me media është rregull. Po, media luan edhe me politikën dhe me SPAK-u. Patje, media të punka. Po, okej. Pra, me sa duket, ka mbaruar stina e mjaltit. Dhe jemi të stina e dyllit. Dakord. Sepse mjalti pas ka proces? Po, sigurisht, ka 3 komponentë mjaltit. Mjalti, dylli, dhe mbetja, që në gjuhën teknike quhet mbetje, në gjuhën popullore quhet mut. Ashtu i quajnë këta që bën mjalt? Po. Bleta bën këto 3 gjëra. Është realisht jashtëqitja e bletës ajo? Po. Ke mjaltin, ke dyllin, po. Se më nuk janë ato gjërat që krijohen ato si... Po aty brenda ke mjaltin, ndahet, ke dyllin, që përdoret dylli për të... Herë parë që dëgjojmë procesin. Okej. Çfarë perle... Dhe ndajnë, jashtëqitjen e bletës e ndajnë. Po, tani jemi të dylli.
mes. Po në mes, dhe tani kemi fillu këto sinjalet e para, që puna pse jemi të dylli, sepse një pjesë e dosjeve janë hetuar, kanë shku për para e tjerë dhe do bëhen gati për në gjukat. Kur shkojnë këto në gjukat dhe të fillojnë dënojnë njerëzit, atëherë ne do kemi stinën e mbetjeve, pra stinën e mundit që do fillojnë t'ja hedhin njëri të kul. Po pse nuk ka filluar ajo? Se ka filluar ajo, më thon shoh Po jo, s'ka shku në përgjigje akoma këta. Ne jemi akoma në pjesën hetimore. Jemi fazën paraprake. Kur të futen në përgjigje këta. Atëherë ti thua, ti parashikon që do ketë goditje me topa jashtë. Po, shiko, kjo është eksperienca, mua më kujtohet, ti e di që unë kam jetuar në Siçili para 30 vjetësh, kur ishte kulmi i asaj që quhej, pra, i luftës mes drejtësisë dhe politikës në Itali, që u vranë prokurorët, që u rrëzu sistemi politik. Sa bëjnë ati? Gjuheshin me dyll apo me mut? Me gjithçka. Deri në fund sa pastaj se u pastru gjithë klasa politike, kupton, ka qenë një luftë gati 15 vjeçare. U pastrua. Le ta themi kështu. Ikën ata të mëdhenjtë e politikës dhe erdhën njerëz tjerë. Erdhën ca të tjerë. Po, por si ata, më të rafinuar. Të rafinuar, më të sofistikuar etj. Dhe një pjesë e prokurorëve hynë në politikë, madje njëri nga prokurorët e famshëm u bë dhe kryetar parlamenti, Piero Grasso ishte kraju djathi i Falcones. Po, edhe tani paranteza ishte me Itali në Siçili. Tani le të vim këtu. Pra, kjo na paralajmëron që kemi hyrë në stinën e dyllit. Palët tani kanë filluar të dylli për ata që nuk e dinë çfarë është materiali që ne mund ta gjejmë lehtësisht kur na kruan veshja apo. Po. Tani, por nuk është ai yll, është yll tjetër besoj. Po sigurisht ylli i mjaltit. Po pra. Dhe tani palët po para përgatiten pse çfarë do marrin nga një dosje hetimore. Në dosje hetimore në email prokurori thot apo gjësi thot, bëj këtë veprim hetimor, verifiko këtë, bëj këtë, pra palët duan informacion. Janë dhe gjëra që ka shkruar prokurori aty. Sigurisht, pra, ato shkruan. Po çfarë shkruan prokurori? Se prokurori nuk urdhëron vrasje. Prokurori thotë merret në pyetje filanit, merret në pyetje filanit. Është informacion që e merr vesh i Pandeuri. Po pra po, këtë po them. Pra informacioni që ai mund të marrë vesh për këtë. Është shumë i rëndësishëm apo jo? Po shumë i rëndësishëm që ai mund të marrë për këtë dëshmitar, për atë dëshmitar, për këtë, për atë. Prandaj po them stina e dyllit. Çfarë perë. Sepse në fund pastaj shkojmë te stina e mbetjes. Po fundi është në momentin që ata shkojnë në gjyq. Pra, momenti që kanë shkuar në gjyq apo para? Jo, momenti që shkojnë në gjyq. Tashin jemi në momentin para se shkojnë në gjyq, jemi te hetimet. Qartë. Dhe kjo, pra ka mbaruar stina e mjaltit sa i mirë spaku, tani kemi ardhur te stina e dyllit. Dhe përgatitemi te stina e fundit. Dhe kjo na paralajmëron që kemi mbritur te kjo stinë. Në Itali, kur erdhëm te stina e fundit para. Kjo vjedhja atyre tre dosjeve. Po pra, kjo tregon që palët tani kanë. Kjo është prova që jemi tek stina e dyllit. Te procesi dyllit, le të themi. Procesi dyllit. Çfarë pele më kulla dëgjoj, kishe menduar të para se të vije sonte në studio këtë që më the? Do të kishe menduar apo ta jeri tani natyrshëm, sinqerisht. Ky krahasimi që bëre me këtë Le të themi që edhe po ta mendoja prap natyrshëm ka ardhur. Vjen nga ajo që quhet eksperiencë. Ti e di si thosh Andreoti? Eksperienca është shumatorja sasia e sa herë ta kanë futur në jetë. Çfarë thoshte Andreoti se ka qenë brillant? Andreoti thoshte. Shumatorja e sa herë ta kanë futur në jetë. Kjo quhet eksperiencë. Çfarë perle. Kështu që unë e kam të gjithën eksperiencë që them, sigurisht kam dhe njohuri në raport me ato që njihet si spionazh kibernetik e tjerë, duke qenë që kam qenë këshilltar i disa kompanive në përbot që dhe spionazhi industrial sot është ajka e spionazhit në përbot, s'është asgjë spionazhi politik para spionazhit industrial. Dhe sido që të jetë kjo histori, ne na paralajmëron që jemi këtu në një fillimin e një lufte të madhe, sepse jemi te stina e dyllit. Para se shkojmë te stina e fundit, që pastaj është stina e gjyqeve, ku këta njerëz që janë marrë panderë etj do duhet të dënohen, do të bëhen proceset e gjithë këto gjëra. Tani para sa mbyllim do fal. Dhe kuptohet që kemi dy armata, kemi armatin e drejtësisë që është prokurori e posaçme, gjykatë e posaçme, këta njerëz që janë aty. BKH-ja këto? Dhe aty do ketë aty tash intriga brenda llojit etj dhe kemi të tjerat që janë çfarë? Politika dhe krimi i organizuar. Dhe mes politikës dhe krimit të organizuar është dhe biznesi, se në këtë vend jetoj. Dhe të lidhur janë. Po sigurisht. Ukulla. Dhe ajo gjë që është më shqetësuese është që e gjithë kjo vjen në një sezon që jemi në kulmin e politikës, pra që jemi para zgjedhjeve, po. Tani një pyetje kam unë, që se kuptoj, do të ma shpjegosh ti vëlla. Dhe se kuptojnë dhe ata që na shohin. 3 dosje të cilat ti thua i ka marrë vesh publiku se kush janë personazhet që janë brenda të këto dosjet që janë vjedhur. A janë të supozuar, janë të dyshuar se mund të jenë ata mbrapa këtij akti?
Se besoj. Besoj që ata që... Një sekund. Dikush që vjet dosjen tënde ose time që e ka në SPAK. Pra e ka hedhur që ai që është atje ta kuptoj që unë jam serioz, di shumë më shumë. Si më t'i thuaj që këta të tre, 2 biznesmenë dhe 1 politikan. Jo, 1 politikan, 1 biznesmen dhe 1 zyrtare. Po pra. Janë 2 politikan. Jo, 1 politikan, 1 zyrtare dhe 1 biznesmen. Po pra. Po. Pra janë 3 dosje që janë marrë. Po pra. Ti thua që këto janë nxjerr, thjesht ka fudonur në thes ky tipi dhe i ka hedhur? Dhe pra po të them që nuk janë nxjerr, pra ka shumë më shumë, janë hedhur këto 3, Janë hedhur këto 3, thua ti? Janë hedhur për të peshkuar median, jo rastisht janë 2 gazetarë të opozitës, që këto dalin për të peshkuar median. SPAK-u në momentin që ka marrë vesh që kjo ka ndodhur, ka ndërhyrë, ka shku shpejt tek media që ta bllokoj. Po unë kam një pyetje thjesht më valla. Po. Në momentin që këto 3 dosje, edhe sikur të jetë kjo që thua ti më, që kanë dalë rastisht, pra që nuk janë këta mbrapa, njerëz se përfshin në dosje. E zëm që mos i ashtu kot, mos i paragjykojmë. E zëm se këto janë marrë rastisht për të peshkuar, dakord kulla? Pyetja është kjo valla. Është një operacion që quhet phishing. Një sekond, prit, para se më thosh të. Pyetja është ime është kjo, o kulla, më ndiq pak. Po të ndjek. Pyetja është kjo valla. Këta njerëz në momentin që ju ka dalë dosjet në publik, dakord? Kanë dalë nga SPAK-u, i di publiku gjë që s'duhet ndodhte. Ta njerëz kanë vajt SPAK, kanë në dëshmi tjetër. Po, një sekond. Tani, këta normalisht janë të amnistuar. Jo. Ndaj këtyre s'mund të ketë më prapë hetime, po. Po hetimet vazhdojnë. Po jo, po kjo quhet prishje procedurës, me apo pa fajt. Hetimet vazhdojnë, sepse po s'mund të vazhdojnë hetimet, pra sepse në qoftë se unë jam brenda të dosja, s'po përmendën emrin e ish-ministrit tani Varja. Normalisht unë kam drejt që ta paragjykoj publikisht. Po këtë do ta shohim kur shkosh te stina e mbetjeve. Në gjyq. Jo, s'm kupton. Me logjika, është kështu apo jo? Teorikisht. Teorikisht. Po praktikisht, prandaj tash jemi te stina e dyllit. Praktikisht do shkojmë tek ajo stina e fundit. Çështja është ndaj kujt do jepej mesazh nëse janë marrë këto dosje dhe për çfarë? Sepse kështu siç është arkitektuar që 2 njerëz, një ish drejtor burgu dhe një inspektor IMT, 2 njerëz kot, domethënë. Ata ç'lidhje kanë pra? Po pikërisht pra, ata janë vija fundore, duket qartë që s'janë këta që kanë bërë operën. Po gjithsesi ata janë njerëz të pushtetit. Njerëz që mund të jenë të lidhur me pushtetin teorikisht. A janë të administratës zotëri? Po jo domosdoshmërisht pse e administratës mund të jesh i pushtetit. Mirë, pse ku jeton? Po jo, dakord pra, po mund të ketë njerëz që kanë pushtet shumë shumë se sa aq. Dhe mund të jetë njerëz cilët mund të kenë goditje të trefisht. Pra të marrin informacionin, shantazhojnë këtë, në fakt qëllimi i goditjes e kanë diku tjetër komplet. Dhe qëllimi i goditjes është rrënimi i reputacionit total të asaj që njihet si drejtësia e re. Ti thua do zbardh ndonjëherë vërtet ai kësaj historie çka ka ndodhur realisht? Unë mendoj që në një muaj, po, këta prokuroria e posaçme ka vënë përgjigjem dreqin dhe të birin. Dhe din shumë më shumë. Dhe thjesht edhe lajmin që kanë dhënë dje, pardje kur e kanë nxjerr, e kanë dhënë që të bëjnë phishing, që të shohin kush reagoi dhe se si do reagoj. Pra, të peshkojmë prap gjithë logjika tash është që ata kanë kuptuar që ka një goditje. Pak rëndësi ka nëse goditja është e tëra nga jashtë apo ka dhe brenda, apo është nga brenda ka dhe jashtë, apo janë të dyja bashkë, për të 3 variantet i thash. E rëndësishme është që ata kanë kuptuar që ka një goditje, ka një luftë, pra jemi në një luftë mirëfill. Në një luftë kanë aktivizuar edhe ata armët e veta. Dhe tani problemi është një, këta 2 që janë brenda, ose dhe këta tjerë që janë verifikuar që kanë kaluar këtë informacionin për telefonet e tyre, sa do të mbajnë informacionin dhe sa do qëndrojnë përballë organit hetimor, pra do flasin apo do flasin me heshtje, se ka dhe të folur me heshtje. Dhe dyta është, çfarë do ndodh nëse njëri nga ta flet edhe thot, ok, unë do dorëzohem tash dhe do bëhem bashkëpunëtor i drejtësisë dhe do them çfarë di dhe çfarë s'di. Prandaj tash jemi te maja e icebergut. Ledi nëzori pak më parë deklaratën e SPAK-ut. Kulla, ja shikoje. Po ta vësh re ne kemi nënvizuar gjithçka me të verdha ato pjesët kryesore, pjesët që duhet që duam theksojmë. E fundit fare, që duhet jetë dhe thelbi, këtu mendoj se kjo është pyetja ime, çdo më thënë sipas teje fjalia e fundit deklaratën e SPAK-ut që thotë hetimet lidhur me këtë çështje vijojnë në kuadër të dyshimeve për ekzistencën e një grupi të strukturuar kriminal. Sakt. Është kjo që thash, pra që ata kanë bërë hetime. Ata kanë bërë hetime. Patjetër që kanë bërë hetime. Kanë ecur përpara me hetimet. Dim pak a shumë nga po vjen goditja dhe këtë aktivitet ata e quajnë aktivitet kriminal. Sepse është strukturuar kriminal. Po pra, po është një grup i strukturuar, pra janë disa njerëz
dhe është një shërbim i cili është paguar, sepse këto shërbimet e hakerimeve janë shërbime që kanë kosto të lartë. Edhe kujdes, grupi siguruar kriminal normalisht është më shumë se 2 veta. Ndërkohë që janë arrestuar vetëm 2 veta. Po sigurisht më që është shumë se aq, është e qartë kjo. Nëpër media këto 2 ditë, këto 2-3 ditë e fundit, ka qarkulluar versioni që ky është një operacion, pavarësisht si qysh, pse e tjerë, ka ndodhur, ky është një operacion që nuk mund të bëhet jashtë strukturave të shtetit. Mund bëhet dhe jashtë strukturave të shtetit. Ta thash ka kompani të mrifillt të specializuar në botë, është vetëm çështje kosto. Pra, ka kompani të mirëfillta, është dikush që rri jashtë. Po në këtë rast, kush interesuar të jo, ata që janë të goditur, ata që janë të interesuar janë Shqipëri. Edhe ata që mund të kenë paguar kompanit nga jashtë janë në Shqipëri. Nuk na duhet kush janë të paguar për ta bërë, më. Na duhet ai, si thuhet në italisht, mandatori. Po, dërguesi. Dërguesi. Po. Kush është më valla? Mund të jenë mund të jenë shumë palë. Sa mund të jenë nga jashtë Shqipërisë, kulla, se luftën me Stakun. Nga brenda pra Shqipërisë tash. Nga brenda pra. Por mund të jetë. Përgjithësia njerëz që qeverizlla. Po por mund të jenë edhe palë nga jashtë, cilat mund të kenë interes ta destabilizojnë fare, prandaj thash pse tani para zgjedhjeve. Mund të kenë interes pikërisht para zgjedhjeve ta destabilizojnë fare këtë vend, ta bëjnë katrahur qeverinë, opozitën. Nga destabilizimi i SPAK-ut aktualisht. Shiko, nga destabilizimi i SPAK-ut aktualisht mund të përfitojnë shumë palë. Por nga destabilizimi i Shqipërisë, ta them çan mund të jetë shumë e thellë. Destabilizimi total i Shqipërisë. Mos egzagjerojmë. Çan, nëse del gjithaj muti që ka nëpër dosjet ju bëft mirë për gjithë ju që mbrit, nuk e di pse kulla sot arriti të jetë kaq. Nëse del gjithë ajo dhe e merr gjithë kjo mbetje humane, pra gjithë ky mut e merr përpara shoqërinë shqiptare, shoqërinë politike, drejtësinë e tjerë, këtu bëhet një katrahur që nuk ka palë politike që ta zgjidhën në Shqipëri. Prandaj emri spionazh është emri i drejtë në këtë rast, sepse kemi të bëjmë me një aktivitet që është shumë më i sofistikuar se sa ai që na përpiqen të na tregojnë që kemi të bëjmë. Sipas kodit penal, zonja zotin të Republikës Shqipërisë, një grup i strukturuar kriminal përkufizohet në nenin 28A, pra 28/A të kodit penal. Ky nen thot 2 pika, hap thonjë zot. Grupi i strukturuar kriminal është një strukturë e përhershme e përbërë nga 3 ose më shumë persona, e bashkuar për të kryer vepra penale që përbëjnë krim në bashkëpunim me qëllim përfitim material dhe /ose financiar. Ora është 21:29 minuta. Para se kalojmë te fabula tjetër Ledjo, le të bëjmë një xhiro në Dorelan, sepse është, siç thot Kulla, na mëson nga italishtja, tutti fuori. Pra Dorelan do shesin gjithçka. Do të shesi gjithçka. Dhe përfitoni sepse keni kohë që vuani nga dhimbjet e mesit, i qafës, kurizit, të shpinës, ç'a doni ju.